Андрей Жарубрига Апсач. Апсачи. Апсачи. Ты слышишь, ты кричишь, слышишь? Кричи. Чемпион! Passou, passou! Agora. Ele passou! Você me vê? Pandeciti! Kjo tribuna ka gjinde. Po, po. E kam se rozi do të dhe, dali në dhe, i ke aty ja shifte tribuna. Ja ngri u shifte. Shiko lano, zogu i tiranës. Kush përdi? Mjeve bëra unë. E hap. E bëra la. E unë e bëra. Kush e bëri? Më thau fare. A të pacha. Të më ruat. Kure kushe kish lek të pakure këtu? Êshtë fantastike fare edhe. Kure nuk kam të ngopur po të them. Po janë analizat e Pirlos. Qa ka? Me shpifi fare. Kë kune vesh ka Allah. Si shte mozat. Do vesh të cilbosh nga grau këte, dëgjon qatë themon, leri topet. Ajtu, që s'pason një, kokë shtrëm. O filan. Do t'i thyesh këmat, me dëgjon, plasja në gjuri, thyej këmat, mos e lër të futesh. Shtyje fort, fort, atje ta shtysh. Atje shtyje, me dëgjon, ti, edhe ti ta shtysh. O qunik, ti me kamenën, karen bebi, kap, ma kap qik. Ja kape qik. Po jo tje? Po... Rridi pyke, nëzito! Fiksa dha si Joni, shifi që. Po Ili! Joni? O sum që! O nuse, shiko qa bëng të këtu, moj. Po pina shash. Na qelbën. Puf e puf tërditën. Nuk rrjet. Quna ma jebni një pomp të shpejt. Kushe ka? E, se mos i thua njeri, o, shtë gojë në byllur. Fishehu kash për sytë balit. Çaka. Çaka. Shiva, shvid.